Në Lezhë, moti I keq me rreshje shiu dhe irrat të forta ka krijuar probleme me energjinë elektrike në qytet dhe në disa fshatra. Banorët ankohen se sa herë bie shi dhe fryner, të gjithë Lezhën e pushton errësira. Korosë si e hum. Nuk I bjen. A është rrjeti amortizuar, rrjeti energjisë? Jo, kanë drejt rrjetin. E kanë bënë me kabull krejt. Energji nuk ka. Lezhë sa funksionon po. Mi parë të paguim. Ju paguni regullisht, pa? Ditë të rimisht. I pa të në vunë gjëja ka blazhën e gjëja, se nuk ka ma sfikën ma dritët, prapë se da, se da vërtin. Ka rastë që rrimë dhe gjysë ditë, në kemë 12 orë, edhe I ditë të qatë. Po kemi bëjmë dhe në kësë që jo. Si pasoj irrave të forta ka patur dëmtim të linjave elektrike në disa zona, ndërsa që në orët e para të mëngjesit, grupet e punës OSHEE po punojnë në teren për rregullimin e defekteve.